Alergjit tek fëmijët, ata ku ndikon rreth 30-35% të fëmijëve në botë dhe incidenca atyre viteve të fundit është rritur. Alergjit shkaktohen kur sistemi imunitar reagon ndaj ndonjë substance, e cila është e padëmshme ose plotësisht e padëmshme për organizmin, qoftë ajo qumshti, veza, polenet apo pluhuri shtëpiak. Ato mund të manifestohen në forma të ndryshme, si alergji ushqimore, dermatit atopik, astmë bronkiale ose rinet. Zakonisht në tek foshnjët edhe në periudhën e hershme, do të thënë pas lindjes, zakonisht problemet më të shpeshta janë ekzema dhe fishkëllimat e përsëritura. Por këto probleme jo gjithmonë janë me natyrë alergjike, do të thënë ndodh që vetëm një lëkurë thatë ose infeksionet virale do të thënë t'i shkaktojnë ato. Por në qoftë se, do të thënë fëmiu ka probleme të tilla të vazhdueshme dhe të rënda, gjithsesi duhet të testohen për alergji. E sidomos në qoftë se prindërit ose vëllezrit apo motrat kanë probleme alergjike. Ekspozimi i hershëm ndaj irritusve, sikurse duhani, aromat e forta, por këtu duhet me cekë më dhenë që dhe duampiria nga anë në gjatë shtazenizëm në konsiderohet faktor i rizikot në shfaqjen e sëmundjes alergjike tek fëmijët. Rekomandohet regjim dietetik që përfshin gjithdhënien deri në muajin e 4, nëse është e nevojshme mund të shtohet qumsht hipoallergjenik.